Për me shkurt, me dalë tana të politika jonë, kur dhëtë kalej kjo virus? Kur dhëtë jemi në atë lirë? Si mas Milan Mzikës? Ja, një mendim? Unë vetëm, unë në analizat e mija ose në parashikimet e mija, gjithmonë bazohem në atë që ka lexoj. Tani jena në pandemi, vazhdimisht lexoj deklaratat e mjekve, sot për shambull kënë një mjek shqiptar në Amerikë, me mbi emrin Qelaj, edhe këta pëthojnë që deri në qërshorë do të vazhdoj kështu. Por në onën tjetër, vendet si që janë Austria, për shembul, po mendonë, Suedia nuk e kanë byllë fare, dhe më thonë, e kanë menagju mënyrë të jashtë zakonshme, po na nuk mund të krasohen vendet evropian, more asë me Suedin nuk krasohet asë Gjermania, sepse 65% e populatës në Suedi jetojnë në banesa vetën. Kështu që, qka do që ndodhë, munden këto banesa me u shëndru në dhomat spitaleve. Të ne, të shikojmë, duhet në njërë absolute me ndjek ullëzimet e Ministrisë Shëndetësisë edhe të qeverisë aktuale. Që i bjen kur më liru? Po tash... Në fund bojnë që shurë? Gjykata kushtetuse, pavarësisht se e ka dhonë atë vendimin e vetë që qeveria e ka shkelë, do me thonë, kushtetuten me këto masat parandaluse ose me kufizimin e levizjes lirë të qytetarëve, prapë se prapë unë e mendoj që ne duhet të respektojmë këto masa dhe dhoshtë zote kalojnë në maj. Por kome qenë humbje e modhe ekonomike, po e citoj një miku në tem biznismen shumë i madhë në Hanover, Isuf Ademin, është një ndërtus i cili që t'jemë korekt, politikisht jemi si u ku me dhinë, do me thona e është me vetë vendusin, une s'jam me vetë vendusin, po është një burë i jashtë zakonshëm, jo ma largë se sot, dhe më tha, dhe gjotha gjagjë, tha, a e imaginoni ju se Kosova do të ketë kolaps total ekonomik? I thash unë e pse, se s'më ka shku mendja. Tha sepse vetëm me qëto pushimet tash që i kanë fëmit, dikun deri 3-400 milion euro i këshin s'jelë mërgjimtar të tonë, jo me pushime, imagina Vester Unioni nuk për funksionajke. Unë se kam dita, tha nuk për mujnam ju dërgu pare familjarëve tonë. Do thëtë, si vjetë pritët që diaspora mësë me ardhë në pushime dhe do të ketë kolaps ekonomik edhe Kosova, po sidomos Shqipëria.